Kriza e re po vjen nga qielli, Europës jugore po i mbaron uji. Duket se Europa jugore do të përjetoj thatësirën më të keqe të viteve të fundit, verën ardhshme pritshmërit që ekzistonin se dimri, me reshjet dhe dëbora e tij do të zbuste disi dukurit e thatësirës që Europa ka përjetuar vitet e fundit, fatkeqësisht në praktik u mohuan ashpër. Tashmë në prill, shumë vende jugore në thelb, më shumë se një katërta e kontinent të vjetër po përballen me kushtet e thatësirës dhe po përpiqen për një verë të vështirë të ngjashme me vitin e kaluar, ndoshta edhe më keq. Veçanërisht, shqetësuese janë fenomenet në Spanjë, Itali dhe Francë. Rezervuari i madh i ujit në Katalonjë, i cili është burimi kryesor i furnizimit me ujë për miliona katalanas, është zbrazur me situatën duke u shfaqur dramatike. Thatësira theksoi kryeministri spanjoll Pedro Sanchez javën e kaluar, do të jetë një nga çështjet qendrore politike dhe territoriale të mosmarrveshjeve në vend për vitin e ardhshëm. Në munges të reshjeve rezervuarët e ujit, ku mblidhet uji shiut për të përdorur, në muajt më të thatë janë mbushur vetëm me një të katërtën e kapacitetit të tyre në rajon. Disa fermer u detyruan të mos kultivonin në shumë zona ujë bartej në ujësjellës dhe të paktën në një rast fermerët u detyruan të shtynin bjelljen për një kohë të caktuar. Në Itali, Instituti Kërkimor CIMA regjistroi një ulje prej 64% të rreshjeve dëborës deri në mes të prillit. Niveli i lumit më të madh po tashmë ka rënë në nivelet e qershorit kaluar, ndërsa niveli i ujit të liqenit Garda është më pak se gjysma e nivelit mesatar. Franca përjetoi dimrin më të thatë në 60 vjet, pasi për të paktën 30-24 orë avazi nuk ka rënë asnjë shi në janar dhe shkurt, ndërkohë që pa mundësia për të furnizuar me ujë shumë fshatra ka shkaktuar konfrontime dhe përplasje publike në jug të Francës. Ndërkohë, një studim i fundit duke përdorur të dhëna satelitore konfirmoi se Europa është goditur nga një thatësirë e rëndë gjatë 5 viteve të fundit, me temperatura gjithmonë e më të nxehta që shkaktojnë pasiguri të rëndë të ujit, veçanërisht në vendet jugore. Disa vite më parë, do të kisha thënë se jemi me ujë të mjaftueshëm në Europë. Tani duket se po përballemi me një problem të mungesës së ujit, ka thënë kreu i një studimi të dhënave satelitore. Ekspertët paralajmërojnë se edhe një pranverë me shi nuk mund të balancoj situatën, dhe me verën në Prag, qeverit po përpiqen të gjejnë një zgjedhje jo vetëm për vështirësitë ekzistuese, por edhe për mungesat e ardhshme.